Jacqueline a tregon për dhunën që po përballet prej Big Brother VIP Albania. Jacqueline Lekatari është përzgjedhur si opinioniste Big Brother VIP Albania në krah të Arber Hajdarit, ku ishte vjet me Balina Budinakun. Sigurisht të jesh opinioniste në një format të tillë nuk është e thjeshtë, sidomos kur duhet të flasësh për personazhe shumë të dashur për publikun. E ftuar në emisionin Ftesë në 5 me Bieta Sulor, Jacqueline tregoi se merr mesazhe kërcënuese. Ndalesa në rrugë për ndjekje me makinë dhe madje dëmtojnë dhe makinën personale. Dua të nisë raportimin e gjuhës së urrejtjes, institucionet duhet të ndërhyjnë. Të krijojnë një kartë digjitale të drejtave të njerëzit në mënyrë që të mos dhunohemi kaq shumë, vetëm se mbajmë qëndrime të ndryshme nga jo anë e audiencës, ka thënë Jacqueline ndër të tjera.